Ashtë bojarë, Zoti, kriju si gjithësis. Ashtë bojarë me ne, adin pse? Sepse na ka ba teren për shtatëshëm. Tokë të mirë e tjerë zakonshme. E pranaj dëshiron me mjallë në ne, me heltë mire në ne. Por, mos haro një gjo. Unë e ti, e gjithë tjertë, jena tokë. E kena emin Adam, të bom për i dheut. Sepse dheu është i përbom për i çdo krimse, tjerë zakonshme që gjendet e përhapun një gjithësi, që muanë ondrat mërkullushme, realitetet të jetë thella, eksperiencat e cilat në brumosin e në bojnë të oftë për me mjell të mirën, të bukërën, e me gjerë për i soj frytet tjerë zakonshme. Por, kena nevoj me besu një këgja, e sa ma shumë të besojmë, aq ma tepër kena me dhanë mundësi e liri Zotit, me mjaltë mirën e me batë bukrën me ne.